Përsekutun nga Serbia dhe anëtarët e familjes teme. Dhe unë po them, ka qenë realitet konkret që qeveria ka qenë anti-UÇK këto 5-6 vite. Dhe mos ja le Kadri Veselit të qeveria. Jo, veç po e tham si fjali po e përdore, se më pëlqej. Bashkë me aty drenore. Ky Glaugu, që sot po e dëshojnë në patriotizëm ti. Lese me analiza ashtë që ke qëllu s'është analizë kjo, është në koalicion dhe është në qeveri me një dëshmitare që ka dorëzu prova vetë ka thonë në kanal në Dugagjin. Pra është në koalicion dhe është në qeveri. Po dhe mrena PDK-s ka pas njerë që kanë shku atje. Po kontradiktat po i diskutojmë. Kanë nxjerrë udhëzim administrativ për ta përgjysmuar. Mandej vetë kryeministri ky i 51%-shit që shtrojton rrymë çdo vjet, ky ka thonë që nuk po shkoj se... A u bo kryeministra, ja? A u bona e kryeministra ky prapa? Po, urime. Urime me shumë. Si shta e kur. Ky kryeministri ka thonë nuk po më i plotsu formularët, po e ka ofendu krerë të UÇK-s. Ka thonë që nuk dua ta pranoj. Jo, ka thonë kompletu me mush formularët. Nuk ka thonë ashtu. Nuk e vërtetë. S'ma kishi, për korektësi se do ta dëgjojmë të gratë. Ka thonë që nëse pranoj, nëse shkruaj emrin tim në ato formular, i bie që po e pranoj gjykatën. A do me komentu, pjesëmarrja e Vjosa Osmanit në protest është krye këpot, e motivuar politikisht për të siguruar prezencën e PDK-s kur do që propozohet si presidente. Dë, është Vjosa Osmani dhe shumë eksponent LDK-s, dhe unë a di që po të me thonë kësante, që kur delak gjykimi lirus për krerë të UÇK-s duhet ta pajtoj njerë për gjithmonë Lidhjen Demokratike të Kosovës me pretendimin se PDK-ja ka qenë ose e dëshim për vrasjet politike. Do ta diskutojmë këtë, sepse pas luftën e vrarë 123 pjesëtarë të UÇK-s dhe janë vrarë disa eksponentë të LDK-s, por që nuk u hetuan dhe nuk u akuzua kërkush individualisht. Prandaj, edhe Vjosa Osmani është çata telat që